Në përfjeturin e parë të ndarjes nga jeta të mjeshtrit të skenës dhe kinematografisë shqiptare, Guljem Radoja, është filluar një koncert homazh në ambientet e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu në Durrës. Djali i tij, muzikanti dhe kompozitori Redi Radoja, ka zgjedhur ta kujtojë teatrin dhe aktorin nëpërmjet një koncerti muzikal ku ka interpretuar në piano pjesë të ndryshme të kompozitorëve të huaj si dhe një sonatë të kompozuar nga vetë ai. Përpara koncertit, Redi Radoja ndau emocionet e këtij momenti kaq të rëndësishëm për të, pasi ka qenë edhe ëndra e teatrit realizimi i këtij recitali. Tani është ditë e veçantë sot sepse mbushëm plot një vit që nga ikja e tij. Është një koncert që ja kam përgatitur, s'kam filluar ta përgatis gjatë pandemisë, pak para se të smurë e i matë. Edhe e i thonë dhe gjëmonë dhe që kishtë të dëshirë të dëgjante dhe nuk arritë do të dëgjaj. Prenda është një, nuk është thjesht një program që e luaj sa për thonë të mbushim një orë muzikë, për është diçka që përsa dhe i vetë kështë e dashur të dëgjante është ta mam një homazh për të. Është një bashkëbisedim midis artistësh, është një bashkëbisedim midis teatrit edhe birit, besoj shumë intim. Çfarë ka mbetur pa thënë? Po s'na ka mbetur një gjë e madhe pa thënë, na ka mbetur të përsërisim po të njëjtat gjëra, sepse fund fundit jeta është një lloj cikli. Dhe më tepër sa të themi ndonjë gjë të re, kemi nevojë të përsërisim diçka të vjetër duke menduar që në fund fundit ajo shkuara është dhe ardhmja njëkohësisht. Për ti kremaris, ka qenë e vështirë të jeni djali i mjeshtrit Omar Radoja? Ka qenë e vështirë, sidomos kur dili në rrugë, sepse në rrugë shikoj që përshëndesnin të gjithë dhe kjo të shkaktonte një lloj barre për të mbajtur dhe thoj me vete që sikur të jem pak më pak i dukshëm. Dhe po me kalimin e kohës përpiqesh që ta mbash si duhet këtë lloj barre dhe arrin ta mbash. Kurse në shtëpi pastaj i mati ishte një baba si gjithë tjerët. Dhe një gjysh besoi i veçantë. Një gjysh i veçantë. Dhe është një vetëm i peng, qoftë sa mund ta quajmë tillë, që kam një djalë të vogël 2 vjeç e gjysmë, edhe thonë i lindi në fillim të pandemisë, edhe kishte mundur që të thonin, as ata as ne, dhe i matë ishte në kontakt në përmjet WhatsApp-it, në përmjet Viber-it, po arriti të shikonte, por nuk mundi do të që të ambante në duar. Në tjetë një gjusën pengu, po pengë tjetër nuk besej që ka. Të këmë të nërë të koncerti i sotë, sa e përshkullësh në shë emocionin? Po emocionin është i madhë, sepse këtu është sala, u kam nisur, kam dhënë koncert për e të parë. Përveç faktit që është një ditë më shumë e emocione për shkak të përvjetorit i meti. Guljem Radoja u nda nga jeta në 5 maj të 2021-shit si pasoj COVID-19. Emri i tij është i lidhur ngushtë me realizimin e 30 roleve në kinematografi. Aktori ka spikatur edhe në skenën e teatrit. Për kontributin artistik, Guljem Radoja është nderuar me titullin Artisti Merituar.